Me kërkesë të Gazmend Bardhit në sesionin e vjeshtës Lulzim Basha do të ulet në bankën e fundit, ndërsa besnikët e Berishës do të zënë kryet. Sposimi në parlament i shkreu demokrate shesë si dy fytyrësi politike të ish bashkëpunëtorit të tim më të ngushtë. Vazhdon sindroma e karrikeve, sindroma do të përforcohet edhe më shumë. Natën pasi vërshon whisky, ngren dolli për fundin biologjik dhe politik të Sali Berishës dhe me mendjen e tyre e shohin veten në radhë për suksesion, ditën bëjnë gest servilizmi për të demonstruar besnikëri në funksion të karrikës. Se duan karrikën tani, duan dhe karrikën më pas. Edhe pse rrugët me Bardhin dhe Berishën i ka të ndara, nuk largohet nga grupi parlamentar i kontrolluar për tyre. Por të ardhmen e tij politike nuk e shesi fraksion të Partisë Demokratike. Të bësh fraksion i Sali Berishës do të thotë bësh fraksion i fraksionit Edi Ramës, dhe kjo s'ka për të ndodhur kurrë. Në pritje të rekursit për vulën, Basha apo mendon skenaret për të futur në zgjedhjet e pranverës. Ende nuk ka nisur mbledhjen e firmave për një parti të vetën, dhe si opsion nuk përjashton strehimin në një parti aleate.